Mosaroni të nëndishtë një në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Eja se vrava djalin, zbardhet biseda e babajt që vrau djalin businessman. Detajet e reja ka ndalë në drit nga nxarja rëndë e ndodhur pas ditën e sotme në Prishtin, ku skënder Krasniqi i dha fund të jetës së djalit të ti Albert Krasniqi për shkakt të disa konflikteve në familje, me njëherë pas një gjarje së rënd, ka qënë veti ati që ka lemëruar policin për atë që kishtë të bërë. Si pas gazetës të njali, bëjnë të ditur se i dyshuari pas këti veprimi, ka telefonuar policinë e Kosovës lidhur me rastin dhe u ka thonë atyre e janë i se e vrava djalin. Alberti dhe baba i ti njën si biznesmen të sukses shumë në Kosovë. Gjithashtu, Albert Krasnici është një personajë një ori i shobizit, pasi ka qënë pjesë e hip-hopit Baba Stars. Mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.